Spalje për shëndes televizion Uskana që çdo herë çdo aktivitet të përcjell në qytetin e Kërçovës. Sot e mora dozën e parë të vaksinës Sinovac dhe pritëm 1 orë 50 minuta. Do me thënë, mire në të ardhme të ketë pak më të përrend, se ka njërës të moshuar, do me thënë që u aketson situatë. Me gjithat, mikë pritja që nga anë personilit mjekësor ishte shumë korekte dhe shumë e mirë. Po presim pim 9 ora. Ata që tash ata janë në rjetë të 9 orës. Du të thomë që këta nuk punuen njerë patën pauze. Tash të punuen ama s'ka e në rjetë. Terminin e kimi më 11, a ku mërth pim 8. Ata që kishte njërës që këshën erthën që e kanë terminin më 3, ata i përzunë shkuun. Këta kanë pronë sekuritas këto. Këta sekuritas edhe këta nuk e majnë atë drejtin si që duhet. Me drejt duhet të fkasin kur e ka terminin e jo të lovit bojnë këto. Procesi i vaksinimi që ka filluar para 2 muajsh zhvillohet normalisht, por ai është intensifikuar gjatë 3 ditëve të fundit, sepse në 2 punktet e vaksinimit brenda ditës vaksinohen nga 500 qytetarë, përfshirë këtu edhe ata që marrin dozën e dytë, thot Dr. Xhabir Bajrami, drejtor i shtëpisë së shëndetit në Kërçov, i cili u apelon qytetarve që të respektojnë terminin e caktuar dhe të mos krijojnë tollovi të panevojshme në punktet e vaksinimit. Deri më tani, në mvizon ai, janë vaksinuar mbi 8000 qytetarë dhe sipas dinamikës së parapar, deri në fund të shtatorit, do të vaksinohen të gjithë banorët e Kërçovës. Procesi i vaksinimit në Kërçovë ka gati prafërsisht 2 muaj, deri ditën e sotme, që zhvillohet normalisht, të them. Mirë po ka 3-4 ditë të fundit që ne e kemi shpejtu punën, pak ma tepër, do më thënë e kemi intenzivu punën, dhe shifet edhe nga insertet që ju mundeni të merëni apo i këni marë, e kemi rritë numrin e të vaksinuarve mbrenda ditës, duke pas dëshirë që ne e deri ka fundi i muajit shtator të mundemi që të i vaksinojmë të gjithë kërçovarët. Unë jam përpjek dhe do të përpjekje maksimalisht që të gjithë kërçovarët të mundemi të vaksinojmë dhe të kthejmë Kërçovën në një qytet po thuaj se të sigurt nga pandemia COVID-19. Me vërtet ka qenë që mos maltretohen kërçovarët të shkojnë në për qytete qira të humbin dit edhe të shpenzohen edhe të presin rathani. Unë në kësha lutë këtu, vërtet s'ka nevoj këto të lovit, bëjnë se vaksina kemi dhe të gjithë do t'i vaksinuim. Pa përjashtim të gjithë do t'i vaksinuim. Normalisht e nuk mundemi për një dit 60.000 qytetarë të vaksinuim. Po them, deri ka fundi i verës, filimi i vjeshtës, besoj, deri tani ne 5.000 qytetarë i këmi vaksinu. Gjysmën prej tyre dhe ma shumë se gjysmën i kemi revaksinu, edhe një pjesë e mirë janë vaksinu në për qytet e tjera, shtu që ne prafërsisht Kërçovën dikun me 7-8.000, mos e te projtë thuj edhe 10, po tashti sakt numër s'mund të japë, po mbi 7-8.000 jemi vaksinu deri në këto momente. Dhe do vazhdojmë me këtë tempo, do të vazhdojmë. Pra ndaj të rrim, pa merak qytetarët, do t'i vaksinuem dhe mos shqetsohem fare. Falemderit juve shumë, falemderit televizionit Uskana e cila në ndjek hap pas hapi për të mirë të qytetarve jonë se njërzit kanë nevoj të informohen dhe të tregojmë atyre se ne vërtet kujdesemi për shëndetin publik dhe për shëndetin e qytetarve tanë.